tek vinë sportistët në tapet. Në ditën e parë të medaljeve, gjudisje nga Kosova, Distria Krasniqi ka siguruar medaljen e artë në Tokio 2020. Në finalen e madhe, Distria Krasniqi e peshës 28 kg, mposhti japonezën Funa Tonaki. Kjo është një medalje për vendin tim, për familjen, për gjithata që më kanë mbështetur, është shprehur Krasniqi me njëherë pas fitores, duke shtuar se synon të marë pjesë edhe në tre olimpiadat e tjera. Kjo është medalja e dytë olimpike për Kosovën, pas Majlinda Kelmendit, që fitoi të artën në Rio 2016. Majlinda dhe sportistët e tjerë do të garojnë ditëve në vijim, çka do të thotë se Kosova ka shanse të kthehet nga Tokio edhe me të tjera medalje olimpike. Në këto gara, Kosovën në lojrat olimpike përfaqësoi 11 sportistë në 6 kategori.